Cilera Gjelaga ka lindur në 5 shkurt të vitit 1985 dhe dje ka festuar 36 vjetorin e lindjes. Këngëtarja e njohur feston këtë ditë lindje në një moment shumë të vështirë, pasi pak ditë më parë ajo humbi babain e saj. Ai u infektua me COVID-19 dhe fatkeqësisht nuk mundi ta fitonte betejën e vështirë. Lajmin e trishtë dha vetë Cilera, që i bëri një dedikim shumë të ndjerë të atit pas ndarjes së tij nga jeta. Megjithatë, partneri i saj, Alban Hoxha, ja ka zbukuruar këtë ditë speciale me një dhuratë shumë unike. Cilera ka zbuluar se portieri i njohur i ka bler një yll dhe i ka vendosur emrin e partneres. Këngëtare duket shumë emocionuar nga dhurata, ndaj nuk ka nguruar të ndaj me ndjekësit në Instagram. Kur të blen dashuria një yll në qell dhe e quan Cilera. Faleminderit që më mbush zemrën me kaq dashuri, dhurata më e bukur, ka deklaruar ajo. Kjo nuk ka qenë dhurata e vetme që ka marrë Cilera nga Albani, sepse ai i ka bërë dhe një shport të mbushur me trëndafila dhe çokoladat të ndryshme.